Kjo është më tepër një lloj diplomatike që ndërkombëtarët e shikojnë duke patur parasysh që Këshilli i Evropës është një organ prestigjioz, do më thënë është një hapër para që bën diplomacia e Kosovës në integrimin në botën e qytetëruar, dhe si e tillë duket që mund të përdorin si presion për arsye sepse kjo i duhet. I duhet si një fitore. Mendoj që kjo është edhe parashikuar, kam parasysh një analist që bënte Radio Free Europe, e cila thoshte që ata do të përpiqen Quinti që ta përdori këtë gjë si një presion ndaj Kosovës, të arrit çfarë doi, pavarësisht se Bakojani është preu qartë që ky është një organ që miret me drejtat e njerëzit, me drejtat e minoriteteve, është në interes të gjithëve, duke përfshirë edhe Serbinë që ta lejoj Kosovën të jetë pjesë e këtij forumit lartë evropian. Raportuesja Bakojanis, por gjithsesi edhe votat janë një tregues permanent për atë që ishte vullnetje dhe shtete vantare për progresuar Kosova në këtë proces. Po, pra pse duheshin pengesa të reja ndërkohë që vullnetja është demonstruar me votë? Ju keni drejt, po unë mendoj që edhe Vučić ka punuar fort, ata asnjëherë nuk kanë pranuar jo vetëm futjen e Kosovës në Këshillin e Sigurimit, po edhe njëjën ndërkombëtare të Kosovës duke penguar atë. Në fakt ka pasur një fushat lëbu